the other. Si pas lovarisë që bëjmën, djerë kemi fillu në orën 4 dhe kemi mbaruar në orën 8:20, bëjmë 4:20. Sot kemi fillu në orën 9:07, 9:07, dhe sa është orën 21:12, që i bje 12:05, plus 4:20, që në total bëj 16:25, dhe ju falenderoj sepse qëndruat jo vetëm heroikisht, por edhe në mënyrë shumë aktive, konstruktive. Gëzuar dhe njëherë vitin e ri, 2023. Qoftë shumë i mbarë se 2022-shit, dhe një bazë në 2022-shit, më arsye besojmë që 2023-shin do ta bëjmë tërmet. Thank you.